Klodi. Ju jam mirënjohës, kjo është një eksperiencë unike, vërtet faleminderit produksionit Arbana dhe juve, edhe juria, ju jam vërtet mirënjohës për kohën që keni harxhuar duke na parë. Faleminderit ty që Faleminderit erdhe. dhe publiku. Faleminderit ty që erdhe, Klodi, dhe u bëre pjesë e fermës. E vive la révolution! Të të falenderoj dhe të të përqafoj. Faleminderit shumë. Me një duartrokitje e përcjellim Klodin. Faleminderit. Mirupafshim. Klod. Faleminderit. Dhe ndërkohë shkojmë për t'i përshëndetur fermerët tanë dhe gjithashtu për t'i kërkuar zgjedhjen kryefermerit Adionit në lidhje me Fakirin, sepse kryefermeri zgjedh kë të dërgoj atje në atë shtëpizën e vogël dhe jam shumë kureshtare të di se kë do të çojë Adioni sonte. Ju lutem, na mundsoni lidhjen? Mendova një flash, një mendim flash. Firma! Atëherë, jemi në fund, por përpara se të përshëndetemi dhe t'ju drejtoj për tek ferma, tek shtëpia ku ju pret një super dark. E, pse, çfarë menduat, ju, çfarë menduat? Thash se na praktise. Jo, jo, jo. Edhe një banas do ishte super. E di, e di, po ja, do kemi mundësi, do kemi mundësi. Banas Tani, edhe një libër kuzhine, Arbana. Libër kuzhine? Libër kuzhine nga ata të tu. Se tani kemi buxhet 100%. Do t'ju asjell me shumë qef. Tani, Faleminderit. kam një gjë të fundit me krye infermierin, me krye fermerin, me Adionin. Adion. Po. Më duen dy emra që ti do të dërgosh te Fakiri. Mund të përfshish edhe veten. Mozen. E jo, jo. Menoj mirë. Jonen. Mozen. Yes! Jona dhe Moza. Okej, Jona dhe Moza qëndrojnë te Fakiri deri të premten, pjesa tjetër në shtëpi. Tani, unë po ju përshëndes duke ju dhënë një përqafim të madh nga studio, duke ju uruar. It's an honor. Thank you, Arbana. Let's see. Moza, qa ke, je mërzitur për zgjedhjen? Jo, jo. Jo, jo, më pëlqen. Jemi shumë Të pëlqen. Okej. Jona, ti je okej, sepse të kam Jo, dëgjuar që thoje mblini mua këtu, mblini mua këtu. I love it. Kështu që goca kalofshi mirë, grupi kalofshi mirë, ju dua shumë, natën! Thank you so much që na çove te Fakiri.